Le thème atelier langue. Les résultats de l'apprentissage. Résultat était en zone et rappeler les connaissances lexico-grammaticaux, conjuguer les verbes à l'impératif, utiliser et compléter les phrases par il y a et les adverbes de lien, décrire la chambre de Rémi. Les moyens, livre d'élèves, vidéo PowerPoint, cahier d'exercice de la classe, de la maison, audio, etc. Avant de commencer avec les exercices, on va faire un court rappel sur ces points de grammaire qu'on a déjà vus. Par cette fillon, mon streamet, le premier pour se réitier de shkurter de grammatical sur qui me parle. L'impératif, mënyrën urdhërore, il y a ou il n'y a pas, ka ose nuk ka, et les prépositions et adverbes de lien, parafjallët dhe ndaj foljet e vendit. Si fillim, shikojmë pak. Il y a, ka. À quoi sert? Pour s'échapper. Il y a exprime la présence ou l'existence de quelque chose. Tregon, présence e diçkaje, pranim, pra e diçkaje. À la forme négative, on utilise il n'y a pas de, ka, pra dhe nuk ka. Par exemple, dans le jardin, il y a des arbres, des bancs et des tables. Në kopë është ka, pem, stola dhe tavolina. Nëse të takthejmë në formën negative, il n'y a pas de arbre, de bank e de table. Kemi parë gjithashtu dhe ndaj foljet e vendit. Përse shërbejnë ndaj foljet e vendit? Për të treguar vendin e disa gjërave apo personave. Kemi për shembull le chat rouge, macja e kuqe, në secilën figurë tregohet vendodhja e saj. Në premier imazh, figura e parë, Où se trouve le chat rouge? Ku ndodhet macja e kuqe? À gauche de. Në krah të majtë të kuptohet kutisë. Devant, përpara. Derrière, mbrapa. À côté de, në cep të. Sur, mbi. Sous, nën. À droite de, në të djathtë të. Donne, në. En face de, përballë. Et entre, ndërmjet. Pra, këto janë parafjalët që ne i përdorim për të përcaktuar vendodhjen e një objekti apo të një personi. Gjithashtu kemi parë dhe l'imperativ, mënyrën urdhërore. Çfarë kemi thënë? Sert, a donné un ordre, un interdiction, shërben për të dhënë një urdhër. Par exemple, finissez vos devoirs, përfundoni detyrat tuaja, ne discute pas, mos diskuto. Va voir tes grands-parents, shko të shikosh gjyshërit e tu. Pra, shikojmë që kemi një urdhër. Dhe, shenja e piksimit, se emploi d'exclamation. Kemi një pik çuditëse. La construction de l'impératif. Se si është nërtuar mënyra urdhërore, kemi thënë, se konjugohet se më atë kua personë, si e thohet vetëm për tre vetat. Vetën e dytë numri njëjës, vetën e parë dhe të dytë numri shumës. On n'utilise pas les pronoms de conjugaison. Në mënyrën urdhërore nuk i përdorim për emrat gjatë zgjedhimit. Ces trois formes conjuguées sont très proches des formes conjuguées du verbe au présent de l'indicatif. Zgjedhimi i foljeve në mënyrën urdhërore është ngjashme me kohën e tashme të mënyrës dëftore. Kemi të dhënë dhe disa shembuj të zgjedhimit të foljeve. Shikojmë që zgjedhimi i foljeve është i njëjtë. Ndryshimi qëndron vetëm tek foljet e grupit të parë me mbaresën er. Nëse në më kohën e tashme të mënyrës dëftore, folja në vetën e dytë numri njëjës merr mbaresën es, në imperativ kemi mbaresën e, pra bie s. Pra këtë kemi thënë për mënyrën urdhërore. Pasi kemi bërë këtë përsëritje të shkurtër, do kalojmë tek libri. Dhe do të përnojmë ushtrimet. A la page 70. Le premier exercice, atelier long. Présent ou impératif. Koha e tashme apo mënyra urdhërore. Complète avec tu, vous ou le symbole. Qu'il n'y a pas de pronom. Lexojmë fjalit me kujdes dhe si pas shëmblit, aty ku duhet do të përdorim për emrin, aty ku duhet do të përdorim simbolin e mënyrës urdhërore që tregon që nuk kemi për emër. Pam që na ndihmon dhe shenja e piksimit
për të kuptuar nëse kemi të bëjmë një urdhër apo jo. Në l'exercice da, utilise le verbe pour donner un ordre ou un conseil. Përdorni foljet për të dhënë një urdhër ose një këshill. Kemi foljet entrer, hyr, regarder, shikoj, dhe faire attention, bëj kujdes. Duke parë figurën, ne shkruajmë këshillat duke i vendosur foljet, kuptohet, në mënyrën urdhërore. Në ushtrimin 3 do të shkruajmë në fletoren e detyrave të klasës. Qu'est-ce que vous avez dans vos chambres? Çfarë keni ju në dhomën tuaj? Il y a, ka, e il n'y a pas, nuk ka. Duke ju referuar figurave që janë dhënë, tregoni çfarë keni dhe çfarë nuk keni në dhomën tuaj. Në ushtrimin 4, complete le phrase avec les prépositions de lien. Do të plotësoni fjalitë me ndaj foljet e vendit. On not lart, don në, sur mbi, on bas poshtë, su nën. Më pas të kushtrimi 5, dekri la chambre de Rémi, avec sous, sur, à côté de, dans, devant, derrière. Sërish këtu do përdorim para fjalët e vendit, shikojmë figurën dhe bëjmë një përshkrim të shkurtër të dhomës së Rémit. Në ushtrimin 6 do të dëgjojmë fjalët dhe shikojmë pak ndryshimin midis tyre. Atelier langue. Exercice 6. Écoute et répète. A. Le bain. B. Le pain. C. Vous. D. Fou. E. Boire. F. Voir. Kalojmë tek ushtrimi 7, dëgjojmë me kujdes fjalit dhe do të qarkojmë fjalin që ne dëgjojmë. Exercice 7. Écoute. Et retrouve la phrase que tu entends. A. Prenez un pain. B. La Belle de Paris. C. Les vrais amis. D. C'est vous? E. Allons voir. F. Ils s'en vont. Pra, shpresoj të keni dëgjuar saktë fjalin dhe duke i qarkuar tek ushtrimi. Tek ushtrimi 8, aty ku jemi në vazhdim, kemi këngën të cilën do ta mësoni dhe do ta këndoni. E dëgjojmë me kujdes, ndjekim njëkohësisht dhe tek libri. Exercice 8. Écoute et chante. Vous êtes bien assis, vous êtes bien ici. Voici donc ma chambre, c'est mon paradis. Vous êtes bien assis, vous êtes bien ici. Voici donc ma chambre, c'est mon paradis. Venez visiter mon jardin secret, frappez et entrez dans ma vie privée. Prenez une chaise devant le bureau ou bien à votre aise. Par terre, oui, bravo. Vous êtes bien assis, vous êtes bien ici. Voici donc ma chambre, c'est mon paradis. Vous êtes bien assis, vous êtes bien ici. Voici donc ma chambre, c'est mon paradis. Punë të mbarë të gjithëve.